Hajtë. Mosu dhëtë? Ja. Mosu dhëtë, nuk është durti u ja. Dole. U kry, hec, bërëm. Ua. Sa te kena mullë, a? Qa, qa, kajtë me drita është, ja. Po ka mullë, ne? A, sa e po, qa, qa, qa. Qa është të kena mësa firë? Qa është mësa ku marru, qa është të ratojmë? Petin, dë gjusët në mikrofonin. Po, po, marë po. Vesht, vesht. Vesht. Vesht tjerë, ekstra. E, jo, mërë, a i kom dët? E ki, i ki, i ki. Shpesh i haroj në oksigen. I, që falezeti. Një, dë, një, dë. Na, për një minut, hina. Lajke. Fila. Po, po, mërë. Lajva. Lajva, ta një mërë. Ka dëpik se bre, po, atë kalzum. Më së të, dajte, ka dëgjus. Hej, ki me sy rekorde, garant. Ka dëgjus edhe dojnë dëgjus njëri, më së se. Besoj që po. Hajde, kresh përso? E, Shakira ma fulë, ato le mërë. Por, Shakira ma... Mabet, mabet, mabet. Me së më provokari? Ja, ja, ma... Anja, po do me caktu një tem? Gjuson ta, jo bo jo. Ka dole të shlirojnë e mërë burë pak. Anja, ka dole, hajde shlirojnë. Po do një gotuj. Hajde, apo do një pauzë me mërë prakës në atë një të Dy af pauzë, ata bojnë. Hajde, shkojmë, shkojmë, shkojmë. Hajde. Mirë më mishë të mi të dashur, mirë së herë dhe në dhe s'ka i spot me një super musafirë, sonë dhe kena, si që do të martë edhe këtë martë, me këta musafirë tonë special, dhe më po sonë dhe kena special, special një musafirë. Dhe më thonë mega, mega look, se kemi një mbrëmje gala, është e vërtet të thënë të drejtën dhe tash jemi veti treti dhe me gjas do e përshëndesim me kolegun ton, mikun ton, shokun ton, më të mirën Besim Dina! Shlake. Haj, kuku. E donë falimderit, Muhammed, falimderit për ftesën, që më konë më të ti në rodje, pas na i thopë nostalgjik shtu bukur të mirë, se... 273 emisioni ku majtë në Radio Kosovë dhe 273, 5 vjetë e gjysë kara. 5 vjetë e gjysë? Po. Atë pas ka marrë mali? Po, shumë se Radio ka lezetin e vetë ka. Po, veç që tash pe ka një... Tash edhe me kamera. Edhe me kamera, po. E ka atë magjinë e vetë, po tash është... Po, për radio pa kamera është më ndryshe. E ka atë magjinë e vetë. Dëtërën kështu mi imaginu aj që shdo këngëta, për shumë për mu kanë këtu këton që jemi bukur, si më kanë për në televizion. Besim në erë pasire, kem dëgju që me njerë në anë me në thirë, e di që dojnë. Live, shtu me thirë. Live, po në ndërko, na prapë i këthemi ma bitë. Na e di që dojnë shumë kështu që... Alo, Mirë Rama. Mirë Rama. Kush për në telefonat? Qyrë, që pas këtë bo. Qa u bo, me? E pas këtë marë të porë dhe në pak që shkësha. Pse? Pse? Në marë këtë alavadji këtë në emision. Kusha? Këj mise në alovnive të prantëve atë në emisionin hidrogen. Kresh, kresh. Pse mi u lollën ndërprerje? Me siguri gabim, a? Gabim, gabim. Me gjas gabim, po besojmë që kështu. Okej, ndodhin këto telefonata, janë shumë me qenë të... Besim ama është në radio, në televizion? Televizioni këtë ljëp tjera përgatitje... Po na falë se kemë edhe një dëgjus tjetër, na falë se du të më ndërprejër pasere... E tregum që ka, do më thonë, ka me pas telefonus të shumët, kështu që alo për shëndetje. Mirë Rama. Këtu anonim Gashi. Anonim Gashi, unë sa emrin e mirë. Këtu... Po Allah hileve me të tje dëna, sfatët këmë e tjera. Alo? A sfatët këmë e tjera, veç këtë hunë madhena? Alo? Kresh? Falemderit, komplimen. Alo? Falemderit për komplimente, nuk po dëgjohet me gjas. Vazhdojmë na, për ndryshe ishem të bisedu puna e televizionit edhe radios. Po, diferenca. Po, radio prapë ka që thash edhe pore se shtin mi imaginu, ki kontakt drejt për drejt me dëgjus, është live, dëgjus jenë shumë të mirë. Po edhe një telefonat nuk po ndalën telefonatat. Qështë keni telefonatat dalun, një thiri. Alo? Mirë Rama. Kush përna telefonat? A, ka mundësi me mbejt anonim. Okej, hajde, nuk e dikë se po ndodhë përse. Drejt një kalzun, kësë në zafiri nuk për një heqë, dhe shdesht ta mjë tira dhe mjë përshëndet juve të dëveni, tej për të mjë. Falimderit shumë, falimderit. A për mësafer, që përdi, Se... Ku jeton të se mos me njohë Besim Dinën nëse Së përdi që më të tonë Ajme, me për ju e vala ju jeni te për të mirë për këta së përdi që më të tonë Së përdi ta shpengë emisionin për këqyri Okej, falim derit shumë Për shëndasim gjithat mirat Kam jashtë shëfti një kam bërë një shpërë dëna? Jo, laj, Besim, së përdi që më bërë e di që dojnë jashtë shumë Nuk e di arë shqiptarë, vlaqka Po ndodhë që jo, zare. Jo, se një notë nga ka ndodhë nga ka thirë një qëtu fëllgjë shqip, po së dëkë që ke shqiptare. A keni edhe telefon këtu, a? Po, kemë, që shemë. Besim, ku e shë e vetën mas nesër?
mas nesë shoh vetën tajten. Sot dhe marë, të gjërëndani tonën, pra, shoh vetën. Okay. E mas 4 ore? Mas 4 ore, s'pë di ku jena, shkujnë, babi, veni mongë. E kena një telefonat. Alo? Alo, Mimrama. Mimrama. Do shta me përshëndetje, dyve jeni shumë simpatik. Shumë faleminderit. Ama shumë falive, çshto, diku e gjatë s'këtë gjakovari në fjetë. Nervoz në keni vo. Kresh, prej sonte, jo, vishfak. Jo, le. Vishfak. Menimin tem, kom drejt në dhonë. Po e gjatë të blokët gjakovari në fjetë në mision. Prej sonte, mo, asë nuk i fëshiri, asë nuk i ngoja. A ki mundësi me nga tregu pse arsye veç pëso është i Gjakovës, apo s'ka? Normal. Për këtoj, a keni fjallën zoj? E Gjakovara? Po e doni Gjakovës është... Okej, faleminderit shumë. Faleminderit shumë, përshëndesim. Pishani e donin, dhe gjusë të ndërëp, se pishani e donin. Po që dëku me ujën te, ko mu. Ja ka një son të bam, balidhe, palidhe, tash Gjakovës, tash e më rëvesh që i Gjakovës. Besim, që sa jeton këtu në Kosovë? Në Kosovë jetoj pi 1960 dhe në 70-in, nuk i mlej asiherë. Shtatë e nishin i mlej. Po të kërkoj falje, edhe një telefonat e kena më falë lutën. Kur nuk nga kanë thirë që ka të shumë? Së nuk e dipsë. Alo? Po? Alo? Po urnani? Alo? Alo, kush është? Alo? A po mnine? Po, jo dëgjoj. Mirë, ama, së në anë mirë. Mirë, faleminderit. Veqëm deshta. T'jo them këtynve dëgjusve para fek, që këta nuk e njohin këtë personin që keni jo mësafirë studio, si e para, dhe si që e din të gjithë një që ndëgjohin këtë personin që keni këty, emisionin o dërën e ki fantastik, besim të dua, po dërën e maj biro. Falimderit shumë. Dërën e mirë fashjeta, falimderit. Falimderit shumë, shumë falimderit, nuk e di se... Bësko fra lojme që ta është dhejtë për dhejtë në klanën e sana. Jo më rëmës jonë përzi linja të nashta. Jo, po besoj që është përzi linja se nuk e besoj që kish me ndodhë kështu. Po, si do qoftë, na e vazhdojmë emisionin tonë. Na vazhdojmë, po. E vazhdojmë, kujna nuk ja kishe falë asë një minut. Nale, juve, valla. Nale, mërë burë të telefona, nashta i shala se keni pak. Shkojna pak muzik, pak marketing edhe vazhdojmë pjesën tjetër të emisionit tanë. Ja shapo u knaqet ju se? Si ona me vol. Tra në Marginia vaj, qore ka bona. Edhe me sipin se çdetën. Po çato un zvise, jeni të famshëm, jeni ylla edhe mu. Çfarë zviune? E rrai njerëzit, jo s'po bëj të marr, jo s'po më jo koma. Love ki, hajde.